Se si bosse con pamiel en pandemia par, croque pandemia par, miela si bosse, miela kep, miela hudra, si spishini de vet, po lahnat pites, salat, magdanoz, kobes, edhe u shërbim që do krejt familia, adi nuk boshim shpenzime. Krejt mërë në bashe, mërë që tu, krejt i haqim. Kjef të sësin, zazavate të sësin, pandemija u këthi edhe herë. Ta që, si fëshin edhe vetë, të në kanë metë do të tranguj, pati zona, dëmate, po që tu në kanë metë. E, interesant, trangull, për para i theshin Kastraveci. Dej vonë nuk i kum hongër, nuk i hajsha. Theshin cëmër s'pihan, njën aftë e ki mërmër, si më ka pas bo si të gjrybe, më ka pas bo si pik, si ves, se kërën kënë shkollë filore, po, në zanë që shkëqyshëm, matematika nuk kam shkëke kërë qyshë kërë. E më shkëke, e ta vene shumëzimit, e disha, kretë e disha. Po, që ato me thrisa që ato x plus epsilon, epsilon, roja 4 ore, a, që ato me qënë krejtë. Qitke nësu si tabët zeza simtari, e mesha shkrumësin, mesha me shkrumësin dorë, e viki njatë, unë isha, dhe ke hetë mërë Kastravec. Viki njatë dësha me plesë, që mërë Kastravec, krejtë peshe, i thash babës, i di thash babë, thash mësu si me qështu kom punë, moshën si kletë, i thash për më thëtë Kastravec. Erdë baba në shkollë, i ka thënë mësusi, joja, kë krejtë mira, Kastraveci është vishin matematikës, lëndën e matematikës nuk e ti në erdë baba më ka dhe qërsu. Ta më se bëmëra, ta është për metë më rajmë një Kastraveci këtu në Gjako, këtë metë një jamën, a dhej desë metë që jamën. Ja të metë krymal, ja la foqë, ja qërë, ja gungan, ja prasjak, ja la foqë, të në fajmë në që gjesë në Gjako, ta është zarë mu këtë me metë Kastraveci. Ta baba jo se 20 vetë, në klas tonës për dishin matematika, 20 vetë, s'mu i me të e në Kastraveci, ma heki pak baba. Interesant. Që aty e kuptova që aj, që s'din qatë lami, që hinë lami të huj, mi kry zënatin e huj, s'ka përvoj, vishin palide, i thojnë Kastraveci. Ta shën pandemi, të kujtoj ditë aty, të zamarit. Interesant. Të mënu, thash, pa, sa Kastraveci, si dëmës që 20 vjetë të të kënej, sa Kastraveci është në Kosovë. Kastraveca me thasë, se ku li dhe atër se mas li vëtës për dini, janë njësën me qërë telefon, zanjate, televizione, një televizion në konë, janë njësën me qërë media, televizione, po radje, po ku këtë dishin dhe analisa, Kastraveca, edhe musafirët Kastraveca, janë njëshin debate mu përlatë të gjushin, kretë Kastraveca, ku për interesant të mënu qërtu të ashtë Kastraveci, mas të i thash vetë me vetë i ditë, mërë me manë me hinë parlament. Këndaj ka kamerat, ku të ka të njëri në parlament, po, me piskot, o, Kastraveci! Nja 14 e këshin këthy krytë të këtëjnë. Se me bo me piskot, o, kryj kungëll, prishet në ledhja kretë. Mësëj, ndroka njëllin, serial. Kastraveci atë Turqisë, serial e Turkë. Një ero, një epizod e vdini. Një vadon me në mashtu tja, i në faguj statilit. Nekse, vish kret, vish do Kastraveca qërë la. E qërë Facebookin, i bon 50 frenësa në Facebook, nuk lën njeri pa shajt. Nuk lën faqe pa hi, pa kritiku pa shajt. E, presidentin i në shanë, kryministrin, ministrat,
Where Kastraveci helped? Birth a yot of war machine. Trust me, sure, shatty poon and tonity must buy hin and poon, cover the moody to me criminis. But if I thought, so Kastraveci ox to the da, cuckoo, nyon, on yon. Shatty was so zera, pinny Kastraveci. Hey, Tim Sweet, no? Say, tea trungle. Must I touch the proverb, then Kastraveci at teeth, she's hard. Tea trungle, yummy, tea harsh.